Në organizuar, mafin dhe bandat në shtab elektoral. Pa tërën, mos bëjmë zjedhje fare. Ne duhet bëjmë, po kush duhet i ndëshkoj këta? Po mirë, edhe 2025 nga... do gjëmë të njëtin referend. Jo, nuk është referend. Bandat, përdojnë e administratës. Êshtë realitet. Lirë, prekesh, prekesh edhe ti nga kjo histori, edhe unë, edhe çdo shqiptar. Dhe këtë presion, dhe këtë presion ne, si qytetar. Mua nuk më duhet opozita. Shoqëria shqiptare çfarë po bën? A është rrore presion ndaj faktorëve dhe ndaj zyrtarëve publik, të cilët paguhen me taksat e tyre për të bërë detyrën, për të bërë punë. Pse të panderur që janë ministra sot, që janë kryetar bashkisë sot, nga viti 2016 në dosje. 2016. Kam qenë vetë që i kam publikuar përgjimet e Edi Ramës në telefonatën me Dibër në 2016. 2016, ka 8 vjetë. Sa zgjedhje janë bërë këto vite? Nga 184, 339, 30 dosjet e ardhura, 32 dosje. E disa të pandehur ka nga ato ministra, deputajt, bashkiak, që janë me bandat kriminale në gjithë Shqipërinë? Sa ka? E keni den, qëfar bëjnë ata në zgjedhje? Përveç kësaj, 19 miliard euro janë tenderuar nga Erion Velije, Belinda Balluku dhe ministra të shëndësisë që kanë ndruar, sa përqind kanë shkuar dëm? Qëfar është bërë me këta punë publike? Sa e, ore, të thot ministra e qeverisë, o, zoti kryeministri, nuk ekziston ky instator, është fantazm, nuk ka gjë këtu. Është thotë, je bonus. Mirë, pra po, hetore. Vajza kryeministrit. Vajza kryeministrit. Është arkitekte në një projekt i cili akoma s'është tenderuar dhe tenderohet mbrapa. 43 milion euro nga Akshi, është familjar i kryeministrit sërish ky. Është me dosje konkrete denoncuar dhe nga zoti Ahmetaj. Gjurmoi paraën thotë prokuroria. Pse nuk e gjurmon? Po ja hapun një adresë, shkoj të gjurmoj, të shkoj në Kipro. Dhe të shoh. Atje i ka. Do ndalemi tek reforma? Po kjo është reforma. Tu janë miliarda euro që kanë zhbërë zgjedhjet, kanë zhbërë institucionet, kanë zhbërë drejtësinë dhe çfarë kërkon ti? Ti kërkon Ilis Hapi. Kush do votoj? Këta mafiozët. Kush le më këtu? Ai kpe, ai pe mafiozët me makina të blinduara dhe me armë që ndrapo timi. Në SPAK, besoj e di. Si? Do të ketë një strukturë të posaçme për krimin zgjedhor në SPAK. Është totalisht show dhe propagandë. Pse? Ç'më duhet mua struktura në janar? Jo mua, shqiptarëve, qytetarëve. Kur ti grupet kriminale... Ato që janë denoncuar pohetohen? Po nuk pohetohen, më janë të zbardhura. Po janë duke të thënë gjë që është realitet. Po duhet i zbardhi SPAK? I ka të zbardhura, i ka të zbardhura, i ka rartë gati. 2015, 2021 mars, aplikacionet e kanë dhe gjitha bisedat e këtyre horrave i kanë në përdosje që janë në SPAK. I ka të zbardhura. Nuk ka pse pret. Përse nuk? Përse nuk ka? Di unë, disa dosje, i di me emra. Deputet, ministra, që janë aty. Të paktën 5 ministra i ke që bëjnë Napoleonin me banditët në për aplikacione. Qëfar bëjnë ata? Ata e në ekipit elektorale. Dhe ti më thua mu reformën. Mu të them që këtu vendos mafiozin, Dragheta, Sakra Korona, Sinaloa, po mirë, vjen... Me këtë logik, opozita e di që s'ka për qitu e zidhë. Në gjdo vend të planet, problem është qeveria, jo opozita. Vjen Sinaloa të merë licenca kazinoshë ndërtimes të, karteli i kokainës ndër më të mëdhejt në planet, që dërgon 25% kokainës në shtetë bashkura, ku arrestu një nga bosët para 3 ditësh, vjen për në vatër këtu, ke Dragheta, dosje në prokurori, procedimi penal numër 17 i vitit 2020 është në prokurorin e posaçme. E di çfarë ka i procedim? Janë të dërguar të Ndragetës që kanë ndërtuar kulla në qendër të Tiranës. I kanë prenotuar. Drejtori afër kryetarit bashkisë e kemi zgjidhur thotë. Është me përgjime të antimafias. Çka ndodhur në Itali? Në Itali janë arrestuar bashkautorët. Është Eko Tirana. Kjo e pastrimit. 50% puna e SPAK. Jo, jo, nuk futem pas. Ka për gjithçka apo jo? Jo, por ora nëse mafiozët në rastet kur janë ndaluar janë etuar. A bëhemi pak serioz? Po, nëse mafiozët kanë ekonominë këtij vendi, kanë drejtsinë këtij vendi, kanë institucionet e këtij vendi, këtu nuk mund të flitet më për zgjedhje. Kur jemi duke folur, Ndragheta ka gjë. Pse futet opozita? Ndragheta, shlite ka opozita këtu po. Pse futet në qeveria është ortake me mafian ti thua opozita? Shlite ka opozita këtu. Çfarë do të bëjë? Për të ushtruar presion majorancës apo? Kujt i ushtroi? Sakra Koronës, Sinaloas, Ndragetës, 60 miliard euro qarkullim vjetor, 12 herë sa buxheti i shtetit, me ortak qeveritar, ministra, kryeministër. Kjo është realiteti. Nëse ne duam të mbyllim syt, nuk e zgjidhim problemin. Jo, absolutisht. Nëse ne duam të kurrizim, nuk e zgjidhim problemin. Nëse ne duam të fajsojmë, nëse ne duam të fajsojmë opozitën për krimet e majorancës, nuk e zgjidhim problemin, por e thellojmë atë. Nuk po flas për faj, po flas për presionin e shëndetshëm që duhet bëjë çdo opozitë në çdo vend të botës kundrejt majorancës. Ora nuk shërohet kanceli me aspirinë më. Po kush duhet ta bëjë? Kush duhet ta bëjë? Institucion ndarja e pushtetit, drejtësia me standard e barabart për të gjithë. Kë po bën? Cilën po bën? Cilën? Po e tom. Kë po e tom?
po arreston. Këto që të themu, pse s'po ndeshkon? Pse s'po ndeshkon këta? Jo, ka një rradhë tani gjithçka. Jo, ka rradhë, krimi nuk ka rradhë. Krimi nuk ka rradhë. Kur